Detyresha, ku jemi me eturinë e punimeve të qendrës zhvillimit meritës së fëmijëve? Punimet kanë avancuar shumë dhe po punohet me rritje shumë të shpejta për të realizuar në kohë të gjitha detyrat dhe për të bërë aksesueshme sa më shpejt në kohë një kohë rekord. Mirë, dhe besoj që përfundojmë brenda aktivitetit. Besoj që përfundojmë me këtë ritme, besoj që përfundojmë dhe do të jetë shumë shpejt në funksion të fëmijëve dhe probleme të shpejtë mendor dhe fizik. Ndërkohë bëhet një rikonstruksion i plot edhe në gjithë aspektet e instalimeve elektrike, hidraulike. Do filloj dhe përforcimi me fibra karboni, që është teknologji e re aplikuar, objekti dytë i aplikuar të Shqipëri. Në fakt, kjo është një ndër investimet më me vlerë që jemi duke bërë, pasi jo vetëm i shërben të gjithë fëmijëve të cilët marrin shërbime në këtë qendër dhe janë kryesisht fëmijë me problematika të shëndetit mendor dhe fizik, por mbi të gjitha zgjeron dhe kapaciteti, pra më shumë fëmijë do të marrin shërbime dhe ndërkohë që ne po përgatitemi bashkë me stafin për të përfshirë edhe në paketën e programit të kësaj qendre metodat më të mira bashkohore për trajtimin e fëmijëve, qoftë atyre ambulator dhe qoftë të rasteve që kërkojnë shtrim. Qendrës dhe qëllimi dhe përshtatja e fëmijëve është për ta bërë sa më funksionale dhe trajtimin terapeutik të fëmijëve, duke shtrirë sa më shumë aktivitete edukative dhe rehabilituese krahas atyre diagnostike. Në kuadër të gjithë strategjisë tonë për ofrimin e kujdesit shëndetësor, por edhe social të fëmijëve me problematika, përpos reformës që tashmë po zbatohet në Tiranë, po shtrihet në Elbasan dhe Durrës dhe do shtrihet në gjithë Shqipërinë, pikërisht vlerësimi biopsikosocial dhe përfshirja edhe fëmijëve të cilët eksakt janë pra me problematika të shëndetit mendor dhe fizik, kërkon që të kenë nga ana tjetër edhe shërbimet suplementare, pra përpos gjithë mbështetjes që shteti i jep në raport me pagesat, në raport me mbështetjen financiare, nga ana tjetër kërkohet që të kemi edhe mundësinë që në territor kemi qendra të tilla dhe kjo është një qendër unike në llojin e vet. Pjesa e hollit, do i pjesa e vlerësimit, e që për të shkëputur pak nga pavionit, se ka të pjesë e pavionit. Jo, unë jam e knaqur që punimet për rehabilitimin e qendrës rritjes dhe zhvillimit të fëmijëve këtu në zonën e kombinatit në Tiranë janë duke ecur shumë mirë, me ritme të shpejta. Brenda vitit ne përfundojmë rehabilitimin e kësaj qendre dhe vendosim në funksion, pasi edhe pajisjet janë planifikuar në buxhetin e këtij viti, ndaj duhet t'japim forca për ta bërë sa më shpejt funksionale dhe për ta kthyer në një hapësirë të dedikuar për shërbimet me shtreter, por edhe shërbimet ambulatore për fëmijët 0-18 vjeç me probleme të shëndetit mendor dhe aktiv fizik. Fokusi i Ministrisë Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale është mbështetja për fëmijët me problematika të shëndetit mendor dhe fizik, por nga ana tjetër edhe për t'i ndëtur prindërve pranë, pra për ta parë si një shërbim të integruar. Nga njëra anë, reforma e aftësisë kufizuar, e cila tashmë po shtrihet në të gjithë vendin, jep një vlerësim pra shumë më të gjerë dhe të integruar, vlerësim biopsikosocial çdo personi, individi apo edhe fëmijë që ka një aftësi ndryshe. Por nga ana tjetër, fokusi ynë në shkombinimin i shërbimeve. Pra ndihma që jepet duke u fokusuar tek ndihma financiare për lehtësimin e familjeve dhe këtyre personave dhe sigurisht edhe fëmijëve, por nga ana tjetër edhe alternimi me shërbime sociale dhe shërbime shëndetësore. Ndaj edhe kjo qendër i shërben rritjes dhe zhvillimit të fëmijëve duke ofruar pikërisht këto shërbime të integruara socio-shëndetësore. Dhe mua vjen mirë që kjo është një qendër e cila po rehabilitohet fakt me parametrat më të mira bashkohore. Një qendër e cila është pjesë e programit tonë të rindërtimit, pasi u dëmtua shumë nga tërmeti i nëntorit vitit 2019 dhe u përfshi më njëherë në programin tonë, por edhe në kuadër të rindërtimit të kësaj qendre, ajo çfarë ne kemi në fokus është pikërisht rishikimi dhe alternimi të gjitha shërbimeve në mënyrë që të krijojmë jo vetëm hapësira të reja dhe kapacitete
të rritura brenda kësaj qendre, në mënyrë që trajtojmë akoma më shumë fëmijë se ç'ka jemi trajtuar, duke qenë se është një qendër unike në llojin e vet në Shqipëri, por nga ana tjetër të shërbejë si një qendër referencë me standardet më të mira për t'u aplikuar edhe në zona të tjera pra të Shqipërisë ku është e nevojshme pra të ketë shërbime sote shëndetësore në mënyrë që të mbështeten fëmijët me probleme të shëndetit mendor dhe ato fizike.